31 janari ishte afati i fundit për partitë që të regjistroheshin pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke konfirmuar pjesëmarrjen në zgjedhjet e pjesëme vendore të 6 marsit. Pas subjekteve i hapet rruga edhe regjistrimit të kandidatëve. Partia Socialiste ka zyrtarizuar ndërkaq edhe emrin e kandidatit për kryebashkiak për Durrësin. Ky subjekt do të garojë me përfaqësuesen Emiriana Sako. Pas ditës së diele dhe Komisioni i rithemelimit të Partisë Demokratike e ka kaluar këtë fazë. Në Durrës, fituesi primareve rezultoi Ardian Muka, i cili do të vijë garën për kryebashkiak në 6 mars. Shtëpia e Lirisë është koalicionin që do të përfaqësoj urbanisti Dursak Muka, që përfshin Komisionin e rithemelimit të Partisë Demokratike, Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe Partinë Demokristiane. Ndërkaq, PD-ja e drejtuar nga Lulzim Basha nuk i ka publikuar emrat e kandidatëve për kryebashkiak, duke vijuar traditën në publikimin e listave në kufit kohor të regjistrimit. Megjithatë, emri më i lakuar për Durrësin është ai Luan Hotit. Për Adrianet, ai nuk e ka mohuar, por as përjashtuar këtë mundësi. Sa kaq, pritet që fushata zgjedhore të fillojë në datën 19 shkurt.